personës, se si familjari shajtë në familjen shqiptarë është motra, nona, nëngjinia femërore. I hakmarës apo gjakmarës, kemi pasë edhe raste tila ku mund dalin tre të pafajshëm, po mos të krijojna si mas drejtë e zakonore, shqiptarët dhe kanë vepru, dhe si mas drejtë e zakonore në dy format që kanë marrin hakmarje, ose gjakmarën, këtë rast kryin vepër penale, kur prekin nderin dhe kur ja merë pushkën. Si mas drejtë e zakonore, nëse shojmë kanunin e lek dukagjinit, dhe si mas gjitha ty në prova, bje se në këtë familje është prekin nderi, dhe si personës, si familjari shajtë në familjen shqiptarë është motra, nana, nëngjinia femërore. Këtë jënë si mas aty në prova, por në rastin konkret i kemi dy loj viktima. Vi kemi viktime me një kauz, ku logaritet që shoferi ka një kauz, ku shoferi është ai personi si mas dëshmive prova. Që të kemi parasysh që ende nuk ka ne akgjykim të formë me prerë, suazat të dyshimeve. Të mund dalë, për arsye sepse ne për me ditë, ato të thash dy loj viktimave, kemi një me kauz, dhe dy kemi viktima të rastit ku si pasoj një gjujtjes jo profesionale, se si mas prova që janë vendin në gjarës, spori është gjujt në shoferin, dhe prej frikës që nuk e ka rritë qëllimin e eliminimit të shoferit, është prapë është drejtu me një breshri, dhe breshria dytë ka qenë me fatalitet me nxansa cilë kanë qenë në autobus. Po, përtar deri të provat, përtar deri të kauza, përtar deri të asaj, deri të ajo se kush është kryesi i veprës penale dhe cili ka qenë qëllimi i kësaj veprës penale, na duhet dim ato antideliktum, çka ka ndodhur më herët, cilë është provat, a kemi dëshmitar. Nëse na kemi dëshmitar ose prova personale të gjithë aty në familjarëve ose personë në rrethin e gllogjanit apo rrethin në deçan që personin fjalë, jo vetëm me këtë rast, por edhe me raste tjera, si mas dëshmive të dëshmitarit, tash edhe një, na, si mas asaj që posedojmë, atëre është ajë deri te nikau se po atëre personat cilët janë arrestuar, ku unë personalisht babën e vajzës, ose baba, sepse është më i vjetri, është një mësim, ka qenë një mësim dhënës, është një pjestari ushtrisë shqiptarë të Kosovës, është një burri i pjekun, është një burri i matën, por nga një herë kauza dhe ngutia ose motivi mund që edhe deri te veprimi, jo personal, por deri te veprimi i hakmarës apo gjakmarës, por provat është në tempore, në kohën kur është kryve pra penale, nëse shojmë provat, personat cilët janë arrestu, janë mundur gjatë gjithë kohës, kanë afrua alibi që ata kanë qenë në vend të caktuar dhe nuk kanë qenë në vendin ku është kryve pra penale. Dhe në këtë rast për shkakun na tash e kemi jemi në fazën e procedurës penale, në fazën e hetimit, ku për shkakun na jemi post delictum dhe në këtë fazë do të kemi shumë kujdes, këtë rast policia e Republikës së Kosovës, për arsye se kemi të bëjmë me dhunë familje, hakmarrje familje, gjakmarrje, do të thotë dhe kemi të bëjmë me dy drejta, kemi të bëjmë me drejtën pozitive dhe me drejtën zakonore. Dëgjoni, pa marr parasysh unë profesor i kriminalistikës, unë shpjegoj studentat tonë se drejta pozitive duhet të dominon, drejta pozitive duhet të vlerësohet, na duhet të gjykojmë sipas drejtës pozitive, jo sipas vetë gjyqësisë, por duhet edhe ta dimë ne për shemb gjithë ne që jemi në sektor ose në mësimdhami ose në sektor të policisë ose të prokurisë, sepse në Kosovë edhe thyse në gjithë Ballkanin, po ne po folim në Republikën e Kosovës dominon ende drejta zakonore, do në sipas asaj drejtë zakonore, këtë rast për shemb policia jon dhe prokuria jon do të deri tash kanë pas, kanë qenë shumë të kujdesshëm, arsyeja e kujdesshëm sepse mund të involvojnë edhe familjarë tjerë ose pjestarë tjerë dhe kjo involvimi pjestarëve ose familjarëve tjerë mund të qënë edhe deri të hakmarja ose gjakmarja dhe të shtrijet apo të zhenuot kjo rast dhe para me ndonin nëse në fund, kure, nëse ndoni herë bojmë rekonstruimin e venin gjarës dhe kërkojmë super ekspertizë dhe kërkojmë rastit se që ka ndodhë dhe kemi pasë edhe rastit tila ku mund dalin tre të pafajshëm, po mos të kriojna hapsirë ose mos
krijojna probleme tjera si mas drejt, sepse kem të bojnë me një region. Dhe gjeni, në Republikën e Kosovës janë për atasujën 7 regione, në se cili region i ka veçori, ka karakteristikat e veta regionale, do në qoftë fetare ose zakonore, në qoftë njerëzore, apo në qoftë ato datat shqiptare që kemi si reagojnë, dhe për ato dhe kanë ato nicknamat. Edhe kemi bëjmë për rastin, është pjesa Dugagjinit, është pjesa e Deçanit, edhe halo ma thuk të është pjesa e Glozhanit. Për këtë arsye, për shkak ne me studentat tonë dhe ende kërkojmë që në Republikën e Kosovës të krijohet një hartë e kriminalitetit, crime mapping. Çka është harta e kriminalitetit? Harta e kriminalitetit është që ne në kod i kemi të dhënat, në kod caktuar, në vend caktuar, ndaj subjekteve caktuar. Sepse po ti ke shumë pas në Deçan, dhënat që porsonin fjalë, që ende nuk është akuzuar, po ende nuk kemi prova, po edhe persona të tjerë ose kryet ndonjë vepër penale, edhe ne kemi informacionin me kohë, dhe këtë informacion e përgatitëm dhe drejtojmë nga policia ose nga prokuroria, ne të kishim marrë masa preventive në kohë, sepse ndëgjoni, në Republikën e Kosovës ndodhin këto veprat penale kryesisht në dy sezona, ose zona pranverës ose zona vjeshtë.